Zoti Faruk, përse në pojë ushion kjo dhëtim? Nuk i njifni njerëzit e këtyre krahinave, Zoti Faruqi. Janë degër, tashmë. Ndoshtë? Po si ura ndërmënd kjo zakoni pa njohur për ta që të bëjnë ngrejt? Nuk e di, por ato kanë lënë punën ama. Po. Mas u shqetësoni. E dini, nga një herë dhe lumejt bëjnë ngrejt. Përshojnë në përfusha, po pastaj thehen përsëri në shtratin e tyre. Po lumejt drejtohen nga natyra, Zoti Faruqi. Kurse... Unë kam bindjen se ata do ta lënë grevën për 5 ditë. Nuk e besoni? Unë e kam dalë mba në grevat organizuara në Itali. E jo më këtu, ku nuk ka klasë punëtor. Nuk ka sindikat. Nuk ka asë parti politike. Zoti Faruk, është e mirë të na lëni të ndihmoni hallet e kërkesat tona. Ne kemi ardhur të bisedojmë këto probleme. Ju çfarë të keni paraqituni në drejtori? Jo këtu. Më parë të dëgjoni ju, Zoti Faruk. Po flem nën hanë, more zotni. E i kemi numëru të gjitha yjet që ka qëlli. Vazhdojmë të jetojmë mjerim. Duam me na ndryshu kushtet e punës e tjetesës. Me na jek gjobat. Të në njifet dita e pushimit, të në paksohë në orët e punës dhe të në rritet paga. Simon, të morëm punë se kishe halë, me gjithë se e dinim se kush ishe. Me morë se kishit nevojë për mua, ashtu si për gjithë të tjerët. Zoti Faruk, kemi dhe një ankesë. Na është kërku të bëjmë një shpërthim nga galerinë nr. 5 ku ka rrezik shembje. Këtë e din më mirë inxhinier Taroni. Me gjithë atë kërkesën tuaj do ta shqyrtoj. Padre, po vinë. Qoftë të vduar, Jezu Krishti. Gjithmonë jetës. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mirë se gjithëm, padre.
Falënderim e ati shejt. Selie e shejt, një dërgonë të mesajë. Falënderimet e veçanta për ju. Na, birim, jemi shqetësu për këtë turbullin që nisi pashkak. Inxhinier Taroni është disi i rrëmbyer. Dhe nuk i njeh mirë njerëzit e këtyre anëve. Mos dashkëni që ti marrim me të mirë. Nuk kemi përse të merremi vesh me këtë arrje pacak. Inxhinier Taroni, ne nuk duhet lejojmë që në Shqipëri të ketë të varfër. Ta duhet nxjerrin vetë mineralin që jetojnë më mirë. Ky është dhe qëllimi i kishës së shejt, apo jo, padre? Kjo është dhe detyra e Zotit, biri? Edhe qeveria është e interesuar të filloj punën sa më shpejt. Çfarë na këshilloni, padre? Në këtë vend nga tresat janë zgjidhë me kuvend. Ka menu të rasburat manzan e mamenert krahinës për ta zgjidhë këtë turpullin. E mandej, çfarë të vendos kuvendi? Ka mizeria. Fori, fori, vattene via di qua. E non farti vedere più brutta carogna che non sei altro. Fannullone, bastardo, una razza di cani. I kanë gjithë morat kalit, zotit Aron. Kafsha gjërë nuk mund t'le nga parazitë. Vincenzo, ti më shumë do të zotin e kalit, apo kalin? Qfarë për në këtu? Këllë albanezë, Gjergjatoshi, lënë shpesh herë në uën e kalit. Që është këj Gjergjatoshi? Një qmendur. I ka ra gurin kokë nga galeria e ka babu dala. Shko meru me punë të tua. Zak Gjon Gjoni. Ja, këtu vërë kështë. A, është. Ti merë vetëm një lek. Vetëm një lek? Një lek të mbanë për thasë të umbur, kurse dy lek sepse ke danë me vonesë në punë. Po në punën e bana dhe pse u vonova pak? Vëtë paldeda! Tu! Ma jep edhe një lek. Me urdhët të zotit Aron, unë bajen të gjithë nga i lek për thasët që umbën. Ani gjuhat njeri ju në qeveris. Na kanë bajtur gjithë nga një lek për të thasë që kanë humbur. Qfar thasë është, mare? Në mytën me gjoba. Duam lekun se është mundi dhe djerë sa jonë. Apo e orti? është djerë sa jonë. është djerë sa jonë. Kemi punuar. Nuk është mirë zoti Faru që t'ja caroj mardanit për të thasë që mendo. Taroni se kupton që na duhet minerali dhe forcimi miqësisë me Shqipërinë. Ke pas Simonin bie ime. Qysh ditën që urfeva kam pa veç ty herë. Vetë Zotit ka zjell ty për paqtu turbullinat që pa menje nisin djemtë e minjerës.
Ta takosh Simonin, se shpirti ju ti kthjellët më mirë se asnjë tjetër. Duhet ta kthej nga rruga që ka nisë. Veç një porosi, pia ime. Mos u prekni me Simonin, se zonja pa përlymi do të pastra shërptorët e saja. Mirget! Po ti pse s'po ndalesh? Unë për ty kam dalë sot. Edhe unë për ty kam dalë. Më ka marrë malli. E malli shpret unë prej rrugë? Po si, pra fol. Po, unë kam bëllë njërës të shpia. Ti e ke marrë vesh se ne e kemi lanë punën e. Kjo më ka sjellë disi mbrapsh punën tonë. Ti mbrapsh të sole vetë. Simon, ma mirë i qëtoj nga kjo rrugë. Mos i rëfyte Dom Lazari? Dom Lazari mi ke shpise, nuk mësën për keqë. Simon, ma mirë i qëtoj nga kjo rrugë, se kush e di kutë që? Mirget, ti nuk mund është me marvesh. Mos, vla! Lek! Lek, që bani kështu, Lek? Mos, lëshoje, lërgoju! Lek, a i skofa i Lek! Mos! Për toke për qilo, vlaj, s'ka kur farfajit. Unë i fola për turbulinat minjerë, se kështu më porositi Dom Lazari. Nuk ndohen mu turbulinat minjerë. Por një gjokëtu, nuk ka vend për mi tokë, a i gjithon me turbulu shpinë teme. A mërvesh! Pas kemi haru. Si nuk u kujtu njëri. Tek brezi majmë gurin e uris. Jemi në grev. Leka ka marrë vesh gjithçka. Nga kush?
Ai është trofiu dhe dëmë Lazari. Aha. Ashtë e ullës me shku në shpi, e me bizedu me tjatin. Ta mbarim të punë që kemi nisë. Po ti do të shkosh të abindesh që me gjdo kusht të lej punën. Ndryshe po punon disa, greva jo në thyet. Dijoni, për këte që po bëni ju, janë të interesuar të gjithë të nimojnë. Shoqëria Simsa ka dërguar zotin Farruqio nga Roma për të zgjidhur sa më mirë këtë punë. Leku i ndaluar për thaset e vjedhur do të kthehet. Ai u mbajt pa të drejtë. Ju nuk keni të bëni me vjedhjen. Është e mira të filloni punën derisa të zgjidhen kërkesat tuaja. Atoja kam dërguar firmës. Dhe sa të vi përgjigja të të njoftoj. Nuk presim përgjigje. Kërkesa tona do të na plëson me njerë. Zoti Faruk, do të qoj fjallën tuaj kjo shtot në Tiran. Të fillojmë punën se na kanë me fëmijët pa buk. Kur të na vi përgjigja, do të afliknim prap. Vlazen, e di si jeni në hall dhe keni vështërsi. Po me arritat e qka duhem ne, nuk duhet me fillu punën. Or, Simon, po ku shtot mos e kanë me ne plëcu gjitha ato qka duhem ne? Do të na i plëcojnë se zban. Pasha zoten vjen nga firma që spranohet as gja e na qatë bajmë atëherë. Të ndëgjuë, mo Simon, si e djali urt e je nga indere në rume. Po, ku do në me në qu? Jo unë vetëm. Po në të gjithë bashkë duhet më lidhme në kuvendet të apleqeri ma mirë të punë. U bërë si është ma mirë. Hajde, kushtë do me marë lekun dhe vi me mu. Puna e mbarë. Mbarë paqë. Mbarë paqë. Mirë se vjenë. Lek, nuk do të vish me e thanë fjallin tanë në kuvend? A e di që ke, mos u mundoma. Po ne jemi vlazën e si jemi ndakur. A do në me i dalë hasit në prit? Ke gati. Kur shumë këtu du të punoj se më paguinë? Paguin sa me majtë frimin. Ti flet me menin ati tjetrit. Ne të gjithë jemi në një mendje me Simon. Ashtë djallë që i falen dy gjaqe. Nuk e njefti sa duhet o pal. A e diti sa i ka dash me prek bashkë një të kuluk preket në eri shqiptarit? Qfar do që ka pas e ka Simoni, dije se e ka me qëllim të ndeshë. Tash më mushë menin. A kjo është fjala jote e fundit? Po. E tash po dona me zhbras mina.
Faruk. Çfarë ka ndodhur? Në galeri numër 5 ka përmbytje. Lejmëro Taronin të vi me njërë të këvëndë njërës. Sjurë. Galeria është shembur dhe ka blokuar rrjedhën e ujit. Kjo është më e rrezikshme. Taroni. Më thuaj çfarë mund t'jetë bërë. Këtë e diej që është në qiell. Sa vet janë? 6 vet. Të kenë mbetur gjallë? Inxhinier Taroni, ne duhet të përpiqemi të zhbllokojmë galerinë. Nuk kuptoni nga minjera, zoti Faruqio. Nuk ka asnjë mundësi? As në Itali me mjetët që disponon teknika, s'do të bënim gjë. Pale këtu. Inxhinier, duhet të bëjmë diçka që të lirojmë ujin nga galeria. Është e kotë. Pas 16 orësh galeria do të përmbytet nga ujrat. Pale shëmbe tjera që mund të jenë. Gjalla vdek, shoket i duam jashtë. Ata janë bllokuar në xhepin e sipërm. Të fillojmë punimet pa vones nga galeria nr. 1. E çfarë mund bëhet? Vendi i punimeve është më i ulë nga galeria nr. 1. Këtë e din inxhinier Taroni. Tërësia punimeve është 10 metër, por mund të rrezikohet tjetër. Të fillojmë një herë. Mirë, gat, fillojmë. Hajde, hajde, shkoj. A shem mali dhe është bloku galeria. Kë që kemi. Dod, si po je? Mirë, jam mirë. Pjetër, mos u lik shto. Diçka do të bajmë. Do të kujtojnë që jemi myt. Niveli ujt. Në ujzu u furno. Po të gjoj zhurm. Të bajnë veshët. Po dod, a thujë në gjallë shokët e tjerë? Ha? Nuk po digja. Tu doli uj. Kujdes, mu shpërthej. Largoni. Shpejt, shpejt. Dod. Pjetër, po bjen niveli ujt. Shpëtuan, u lirua galeria nga uji.
Që nga gjallë. Vrapojmë të këshok të tjerë. Kujtja kam borë gjetën. Simon! Ata kanë vdeku. Dua t'u lidh pension familjeve të atyre që umbitën. Po dua të ndihmoj dhe familjen e Lekës, i cili vazhdoi punën me disiplinë dhe desh umbi jetën. S'më keni folur për njerëzit e krahinës. Që njeri ishë babaj Lekës? Zemi në dalë këtë kanë djerë gjithkund. Dhe e kanë rahur me vaje me ufo. Ishte një kohë kaçak. E tash nuk i përket askujt plotësisht. Po mund t'i bëj shërbim gjithkujt, deri në një farmasi. Prandaj këta njerëz se ende përbetojnë për tokë dhe për qiell. Rudiment nga paganet. Po Simoni, që i mallkuar i ka hynë në shpirt, e ka mbledh thrimet e bolshevizmit. Thonë se kur ka qenë Gjirokastër për me pat jatin e burg që ishte ngritë kundër mretit, është taku me komunistë. Pundor! Me qenë se ju jeni shtylla e industrisë dhe e shtetit, dha murdër të rushqeni falas ju dhe familje tuaj atë afërt. Edhe si kur ju të mos filoni punën, ushqimi është gratis. Unë kaq mund të bëja pa lejen e firmës. Ditën e mirë. Mëre, ky siko nuk i ka keq. Dhe askush nuk po na kërkon gjë. Ai që të më të marrë shpirtin, më apart mush barkun me bukë dhe më ndej... Mos, more, se të vret buka. Po dardhës, ja ke heq bishtin mbra pa ulik? Hiq mizat për i krej dhe e jam ush barkun.
A u loto, gra, besa bëll. Na u lot trupi e nuk put shpirti. A din gjati majnusja palit? Për shka? Pa i thonë se italian të atjet e minjera janë të nda buke ushime pa pare për familjet e punëtorve. Besa, kështu kam një gjuhë edhe unë. Ju po bani prala, ata spijapin lek që kanë fitu me djerë se jo ma. Pa i pasha buken sa shtrajnë mëri, po njusja Nikolë të smëram ka pru buk grunit për fmit ke shpija. Na, më du buk grunit. Na, më dua buk grunit. Na, më dua buk grunit. Fate pjanët, kene për tuti kari. Avash, avash, to gjotë një, se ka për gjithë. Dai, su, vieni, avvicinati i guaglioni, prendi un po' di pane. Su, dai, dai. Vieni, vieni. Dai, signora, vieni qua. C'è niente che può, preburra. Sa shtmir. C'far qua c'è po'am. Borsi si kemi qui. Kjo buk të shtije në borë shpirtin. Shpirtin. A i ka ardhë me dollë për derisa kemi barku në bësh. Shpirtin ma mirë falja dreshit për derisa nuk po i ndëron shokët që po kalben dhe. Pall! Ti ma mirë bën me kësyrë njerëzit e tu me sanën e përdur, se sa shpirtin e barku në tim. Kusht të tha ma ardhë me lyplë mosh këtu? Për fëmit, thanë se kushdo nga familjet e punëtorve munën marrë dhe me marrë ushqim falas. Erdha. Me rridim të këpu qafën. Kur kanë hangër në herë fëmit e tu bugruni? Djali babës, kjo është buka të hujt, ashtë një lojë si me pas vjetë. Aje burë franqezi. Burrat bëj shofin mi kalë. Qa keje për blunë në vetë? Kure marun këtë uro bajraktar, na the se ta shemrapa kemi me kalu lumin pa na ula kam, ca herë do të kishim nevoj me blejt rrith në fush. Po të ja franë mundësh me dalë sa herë, dush mi te. Eleni ujnë të kalojnë në nure, ma së trublonë. E në cilin mulli dënë me e që këtë ujë? Franë, ti ke venin tanë fisë. E marrë në thanë fjallën tanë në pleqësi, e jë me marrë me në të palit. Ecë! Jemi mblesë, për mi gjetë rrugë saj punë, kë njësi e shtu, pa kryet jenë minje. Zëtri, e mira e njërzve, e krahinës,
dhe e gjithë Shqipërisë është të nxirret mineral. Për të pasuruar dhe zhvilluar kombin tuaj. Vllazën, për nxirjen e këtij minerali ne po rrotohemi në punë. Po na kapin smundjet, e sfundi çka po fitojmë? Vetëm disa lekë her pas here sakati me vdekje. Thajmë për grevën e kanë ata që bëjnë punë jo të ndershme. Edhe dëmtojnë pasurinë. Këtë mineral e merr Italia për të forcuar industrinë e luftës. Dhe kur ne u themi me naqqyr si njerëz, na thon se po ju prishim rregullin. Loteri si pari e vendit. Duhet të bëni gjithçka që miqësia me qeverinë italiane të ruhet dhe të forcohet. Duhet me çdo mënyrë të na plotëson kushtet e punës. Të na përmirësohet mënyra jetesës. Rifillimi i punës në paqe dhe mirëkuptim, këto i duhen këtij këshillit minierës. Firma ka vendosur që njerëzve të ndershëm dhe të devotshëm t'u shpërblej mundimet e përpjekjet. Duhet t'i japim besën të mos dalim në punë derisa të na plotësohen kërkesat tona. Të beslidhemi mbi këtë gur të uris që ne i vjen ndim shpirtit për të na majtur gjallë. Për bes të lidhur me gur betohemi. Për bes lidhur me gur betohem. Për bes lidhur me gur betohem. Përbes lidhun me gur betohen. Përbes të lidhun me gur betohen. Besa e dhënë të marrë një jetë pa buk. Tani më duket se lojën e keni të fituar. Këta po organizohen me ideologjinë të kuqve. E me traditën e tyre. Dhe ju që jeni mësuar të shuheni greva, nuk do ta keni të lehtë të bëni ballë. E njoke mirë teorinë e Shaut. Ky eveniment shekullor shqiptar nxorri kryen në këtë aspekt. Do t'jetë vështirë t'ja dilni me ato teoritë dhe leksionet tuaja, zoti Faruqio. Unë do t'a shuaj këtë grevë. Nëse shpejti do të vim këtu. Kjo grahin do bëhet si Kalabria dhe zoti saj do t'jesh ti. Dhe mos mendo se i kam levizur të gjithë gurët, vetëm dy. Dhe e quaj këtë takim miqësor dhe të afërt. Unë jam vetëm minator, zot Faruqa. Në jetën kam zgjedhur bashkëpunëtor njerëz si ju. Pa marr parasysh ndryshimet midis nesh. Më falni që sot vetëm më parë përshëndetin për familjen. Unë luni, unë lutem.
Përse më keni thirrë? E luani këtë loj? Jo. Unë i qmoj njërzit guzimtarë, dhe të vendosur. Prandaj ne të dy të të kontribojmë në zgjidhjen e turbullirave që u shkaktuan ca për fajin tonë dhe ca nga nxitimi i punëtorëve. Kërkoj që të bëheni me mua. Së pari është në interesin tuaj. Së dyti shpëtoni vazhgimin e qeverisë. Ju po kërkoni që të shuohet greva dhe të tradhtoj shokët. Kur njerëzit nuk merren vesh, do t'ju duhet të ndeshen. Ne po ndeshemi. Por ti do të dalësh më i humbur. Që unë mund të dalë më i humbur, e di. Por edhe që do të fitojmë, edhe këte e di. Po më kërcenon? Jo unë, por ju. Uria është të mërshme. Aja shkatron njerin, familjen, popullin. Por bashkë me te shkatron dhe atë që e solli. Tu pra, Zef. Më mirë që ti thash unë ato fjalë për mirëgjetën. Se kur më lidhës tu hija, pastaj s'kemi çka me i bën breshnit. I hajde këtu. Këtë javë banu gati. Do njësë është përkullan në Shkodër. Mja tjeta. Ky është urimi më i bukur që keni ju shqiptarët. Urdhroni. Uluni.
Faleminderit. Zef. Ti e i njohur për zgjuarësinë dhe aftësitë tua në krajinë. Shkurt më trego. Kush i vëlli thasat e qemendës? E pas këtë limut ftyrën, zëtni. Edhe dorën e kam limuar. Pa u hap nga shupleka ime rëshqet shumë. E qka dënë, zëtni, a jote? Dua të di. Cili prej punëtorëve i mori thasat e qemendës? A, nuk e ke këto, zëtni. Italia pagu ka me letër, a? Ashtë larkë. Më tako me të. Në besë. Nuk do t'i ndodhë asgjë. Zef. Nderi me nderë. Po të në përgjigjet do të qaj fjallë. O Zoja Shënëmri, më qona anë rëngjëllim, e më thuj që ka të baj. A të shkën ku vën, a të du Simoni. Edhe ti le ku bashkove me greve. Qa tha baba? A të qove se më tha më pa më kesh. Dhe di si ka mu zjetë ke po. Kur ishe e vogël, ishe e smutë, për vdekun e marrune. Të qunë kishe, shqyqyr zotit të shqiptore. Baba nga gëzimi të fali për në kuven. A më zemra e me ka me gjithë qëtësin, e ka me kene lumnume. Kur tjetë krejtësish në shërbim të kishe sonë të shajtë. Mirgetë. Mos të i fjallë që nuk janë tujët. Fjallë të mija janë zemra jemë. Po që ti kush pëtën me ditë për të. A kemi mujtë marrë me më panë hyrë? A po nështë të shinë e kur ma? Shka po thumaj? Se që është është zemër, për më këputë madhe. I lumnushmi nuk të ka hutu si disa shokë të tu të cilet rinë pa punë nuk vinë të falen. Zoti i pas në kujdesit gjithmonë. Ata s'kan buk me hangër, padre. Mos i letë pa u dhe të të prishin punë, birin. Padre Lazar, ka marrë me thanë mos me njës mirë getën për në kuvenë. Zefi nuk më ka folë për këtë punë. U bafë si do zoti.
Merë. Ashtë i vetëmi kujtim që po t'la. Që është kjo që thua? Po dojnë më njësë për kuvën. Me u bata njëtën shëptore Zotit. Mirë gjetë. Ska me të pa ma kur. Kjo s'ka me ndodhë asë njëherë. Nesë dë dërgëj pali me të kërku të baba. U bafëci është më mirë. Nesë të dërgoj pali me të kërku të baba. Padre, a vritit një njëri si Simoni? Si? Ti. Para se me e ba një veprim, duhet me matë zemrën me fjalët e Zotit.
Simonovna. Dhe imi jam ashtë përse u cenë. Kujtimi e pa ma kryen qoksin. Kam e ta majtë besë. Për tokë e për qilë. Simonin. Fol, kush e vrau Simonin? Unë nuk mund ta maj marrën në shpinë. E kush tha Bremnet se marrja bje mine? Gje e vrasin, bab. Mu e pëmdun me mjetë këtë vrasjet pa besë. Po unë nuk mund të maj poshtërsi në zemrë. S'po ndalë ma në kuvend punëtorve. Praj! Kon me njera u thoi borrave. Ja. Mos o thoi asgja. Gjalla dek do vi unë atje. Gărăți! Ule atë poshkë. Heu, Brezef. Më treme. I kam dy fjallë me ty. Me mu? Hajde më rejnë e mërë vla. Po të më kishe vla, dhe më kishe pëtë. E për çka? Për vrasjen e Simonit. Çka të duhet ty vrasja Simonit? Dalec. Kemi ardhë me e thanë atje ku duhet se ti e ke vra Simonin. Qysh do me marrë, Brezef? Pasha këtë natë, o gjallë të vdeku në rëbërec. Zef! Peshoj mirë fjallët! Unë nuk e dore këtë pabornie pabesi që dunë me janë gjithë shpisime.
Kush do me marr vdekun? Tan plumët vrasin një sojër brec. A u morën vesht? Po më shtjenë zërë të madhër, Zef. Si mune me thanë me gojën time. Ashtu si që ke marë paret. Unë kujtova se italiani kërkon thaste që mentos prej teje. Po sigur da thua shti. Jo, jo. Vetëm ti as kusht tjetër. Jenë bestime. Nesër pas barë drita të preste vabi vogël. Djeli u ngrit një pashë orbirë, e ti nuk e ke hap gojen. Shka ka me thënë, Ardi? A i pëmendohet që shme i fshetë kanë të zjarpnit. Lek, thuje hapta sa se ma mirë mas kisharë. Palë. Edhe ti nuk pëmbeson. Burra! Po vjen plaku Zef me i tjetër! Ma pas ke munu pak meci nërbora. Po, anjeni, s'ka gja. A, Gjazef, a mos erdhe me than gjanë bënti? E pas ke një minut. Kush e vrau Simonin? Ndo është ta mund t'jo them diqka. Leka nuk e ka vra Simonin. Po kush atëherë? Pa i kërkosh. Veç. Veç ata që nuk e deshen këtë tërbulos. Diçka po u thot plaku Zef. Shpejtër e thot drejtorin me gjendar. Sërdor. Lazën, ky birit dreshit ka hangër pare. Ky ka vrasë Simonin. Po, ky është vrasi. Ali burra! Mos harroni sa është në besën time.
Zotifaruqë, e vranë të rëmë.